Falënderit e nderuar drejtues e seancës. Është bërë tradit fakt që në këtë kuvënd sa herë që na duhet të kalojmë marveshje me qeverinë Gjermane dhe KFV-n, të nënvizojmë faktin që qeveria Gjermane është fokusuar në drejtim të projekteve të infrastrukturës së transmetimit energjisë elektrike të furnizimit me ujë të pishëm. Ne kemi aktualisht disa projekte që janë vazhdim, por kjo kredi e re në kuadër të programeve të infrastrukturës bashkiake synon disa bashki të vendit, janë 5 bashki, ku unë si deputeti Elbasanit duhet nënvizoj faktin që njëri prej projekteve, një shumë prej rreth 13.5 milion euro, është projekt për infrastrukturën e kanalizimeve të ujra dhe të zeza dhe të ujtë pishëm të bashkisë Elbasan, është projekti më i madh në 30 vite do të quaj unë, por edhe më shumë, që qeveria shqiptare në bashkëpunim me qeverinë gjermane investojnë për të ndryshuar tërësisht situatën e kanalizimeve të ujra dhe të zeza një bashki shumë të madhe, sikurse është bashki Elbasan. Bëhet fjalë për kryesisht për qytetin Elbasanit, i cili që nga viti 1989 dhe derim tani është 3.5 fishuar për sa i përket numrit banorve, dhe në këtë këndvështrim është shumë fishuar për sa i përket edhe numrit banesave. Një pjesë e madhe e banesave janë në zonat informale, ku ne kemi përfunduar tërsisht, po thuaj se procesin e legalizimit në pjesën më të madhe. Duhet ju hap vetëm një shifër që shifra më do me thënëse. Në rast se nga vitit 2005 dhe në vitin 2013, qeveria e Sali Berishës që erdi në qeverisje me kartën e legalizimeve, në gjithë qarkun Elbasan ka legalizoi rreth 600 banesa, kryesisht dyqane dhe kioska të miqve të pushtetit. Nga vitit 2013 dhe deri sot, janë legalizuar plot 16.000, 25 herë më shumë në të njëjtën kohë. Pra në rast se në 8 vite të qeverisjes tyre 600, në 7 vite e gjysmë janë 16.000, 25 herë. Dhe për gjithë ata banorët e Elbasanit të cilët u ka përfunduar procesi legalizimit, unë sot duhet ju them me krenarit plot që ne tashmë fillojmë procesin e urbanizimit. Dhe legalizimi i ka hapur rrugën këtij procesi, dhe kjo marrëveshje fal negocimit në kohë nga ana e Ministrisë Financave, dhe falenderoj Anilën për fleksibilitetin dhe kohën e shkurtër që mori pjesa e negocimit, ne jemi sot në kushtet që qeveria shqiptare ka sjellë dhe kërkon ratifikimin e kuvendit. Do doja të ftoja kolegët deputet që vetëm ta mbështesim, por të vijojmë sepse kjo përsëri është një fazë e proceseve që ne kemi nisur me KFV-n. Qeveria Gjermane sot e konsideron qeverinë shqiptare si një qeverit me partneritet qëndrueshëm dhe me seriozitet në administrimin dhe në zbatimin e këtyre projekteve. Edhe projektet që kemi miratuar para disa kohësh janë projekte në vazhdim. Unë kam ndjekur një prej projekteve të KFV-s që është zbatohet në bashkinë Librasht, është një projekt për 7.2 milion euro për sëri për kanalizime dhe për ujtë pishëm, dhe që ky projekt po shkon drejt fundit dhe cilësia e punimeve është cilësia gjermane e punimeve. Ajo që është dhe duhet nënvizuar është që të gjitha këto projekte synojnë rehabilitim të infrastrukturës bashkiake të 5 bashkive të përfshira në projekt. Ato do të garantojnë që në gjitha këto bashki ne të kemi infrastruktur të kanalizimeve të ujra dhe të zeza dhe të ujit pishëm moderne, dhe gjithë dim që këto lloj ndërhyresh, edhe pse në aspektin viziv jo shumë të dukshme, janë si një operacion në trupin e njeriu. Prandaj këto 80 milion euro të qeverisë gjermane përmes KFV-s kanë një rëndësi shumë të veçantë. Nuk lë këtu pa nënvizuar edhe efektivitetin e qeverisë sonë në përdorimin e fondeve të KFV-s
për infrastrukturën e transmetimit energjisë elektrike. Askush nuk duhet të harroj se në vitin 2012, qeveria Sokoe pengonte KFV-n në zbatimin e projektit të madh të interkonjeksionit me Kosovën, për shkak të ndërhyrjeve dhe të lidhjeve familjare të Sali Berishës. Dhe ajo që ndodhi, sa po ne erdhëm në qeverisje, në vitin 2013, projektet e interkonjeksionit me Kosovën u zhbllokuan, dhe sot ne jemi në kushtet që të konstatojmë se Kosova është realisht e pavarur në aspektin energjisë elektrike. Edhe pse kishte kaluar 20 vite nga viti 1999, në aspektin energjisë Kosova vazhdonte të ishte e varur tërsisht nga energjia që duhet të importonte përmes sistemit transmetimit me Serbinë. Fal këtyre investimeve të KFV-s, fal aftësive negociuese të palës shqiptare, ne kemi arritur të zhbllokojmë dhe atë projekt. Projekti ka përfunduar, sepse pjesa e pare ti ka përfunduar, ne kemi sot rritin e interkonjekcionit me Kosovën, fal investimeve të KFV-s. Qeveria Gjermane vazhdon të mbështesi dhe të mbetet investuesi kryesor në nivel bilateral në Shqipëri. Qeveria Gjermane dhe Gjermania në tërsi ka investuar në Shqipëri në këto 30 vjet mbi 1.1 miliard euro dhe është në vendin e parë të financuesve të investimeve direkte në Shqipëri. Dhe e vërteta është që marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Gjermanisë kanë njohur një stat tjetër dhe nivel tjetër pas vitit 2013. Ne do të vazhdojmë të jemi në qeverinë e vendit edhe në mandatin tjetër, ku synojmë që të vazhdojmë projektet e tjera që kemi në negociata me KFV-n, sepse ndoshta ministra besoj do ta thonë fjalën vet ose e ka thënë, që ne kemi edhe disa projekte tjera që presim financimin nga ana e këtij instrumenti financues nga ana e Gjermanisë. Duke ju falenderuar, besoj në mirëkuptimin e gjithë deputetëve, qofshin edhe opozitar, që ta mbështesim këtë marrëveshje, është një marrëveshje që shkon drejt për drejti për të financuar banorët e zonave të cilët ne kemi nderin të përfaqësojmë kuvendin e Shqipërisë. Dhe e fundit, por që është më rëndësishmja, ne politikanët duhet jemi shembulli më kuptim plot i respektimit të masave mbrojtëse ndaj Covidit në territor. Nuk e kam për deputetët e opozitës, as opozitës parlamentare, as për partitë e reja të opozitës parlamentare, të cilët nuk janë shembulli negativ, por e vërteta është që politikanët në pjesë të madhe të territorit janë bërë dhe shembulli më i keq i mos respektimit të rregullave. Dhe unë e kam thënë dhe po e ritheksoj sot. Nuk e di për çfarë hyn pun votat një politikani kur nuk merr masa për të mbrojtur jetën e qytetarëve të cilëve ai u kërkon votat. Dhe një politikan që shkon pa maskë, takoj qytetarët, edhe kur mund ta kesh kaluar Covidin, nuk duhet votuar. Faleminderit.